Nga perspektiva tash si gazetar. Ke qenë i ftuar para se të bëhej gazetar dhe para se të bëhej emisionin tënd. Ke qenë i ftuar në media të ndryshme, në të gjitha televizionet, në gjitha radiot, ku ke fol për jetën tënde, për bullizmin që tu ka bë, për vështirësitë që ke kalu. A mendon që prezenca e këtyre intervistave të kanë ndihmu, apo mendon që mediat kanë keqpërdor prezencën tënde? E kam shumë të rëndësishme me e ditë. Çka po pret me thonë që? Po pres me më kallzu drejt. Një pjesë e mirë e mediave edhe gazetarëve e kanë keqpërdor. Prej titujve që e kanë vendosë për shkak klikimeve, edhe sigurisht edhe këtë pjesë kam ditë më konë target i klikimeve të tyre, po e kanë keqpërdor goxha mirë, këto kanë ditë me kthy në kuadrën e tyre, por kur e kom kuptu në këtë pjesë, nështë kam qenë pak vonë, po nuk ka rëndësi, kom masni kom nisë, do me thonë, me i filtru emisionet, televizionet, edhe kolegët dhe.